Sot bëhen plot 10 vjet nga tragjedia e 21 janarit. Dhe në këtë 10 vjetor qeveria Republikës Shqipërisë ka vendosur të jap titullin e lartë të dëshmorit Atdheut për të katër dëshmorët e protestës paqësore të 21 janarit. Dhe njëkohësisht sot është dita për të bërë një reflektim pas këtij rrugtimi 10-vjeçar në përpjekjen për të kuptuar bashkërisht se si ajo ngjarje tragjike dhe katër jetë të pafajshme të humbura kanë ndikuar historinë tonë të re në dy drejtime themelore. Nga njëra anë në drejtim të marrëdhënies së qeverisë me protestën dhe nga ana tjetër në drejtim të transformimit të sistemit drejtësisë. 21 janari përtej plagëve të pangushëllueshme që hapi në shpirtin e familjeve të katër dëshmorëve dhe përtej plagës madhe që hapi në shoqërinë tonë, shërbeu për të nxjerrë në pah në sytë të gjithëve lumin e politikës dhe të drejtësisë, të politikës si mjet në funksion të pushtetit kthyer në qëllimin vetvete dhe të drejtësisë si një mur i madh i pakapërcyeshëm për njerëzit e këtij vendi dhe për shoqërinë tonë në përpjekjen e transformimeve demokratike dhe të kalimit nga një regjim totalitar në një shtet funksional mbi bazën e lirive dhe drejtëve të njerëzit. Nëse e shohim në aspektin e parë, unë besoj që sot kemi të gjitha arsyet për të përulur me mirënjohje të madhe përpara kujtimit të këtyre katër dëshmorëve. Humbja e jetës së cilëve faktikisht vuri një vijë të kuqe dhe qartësisht lezueshme për të gjithë, duke bërë të pakapërcyeshme forcën e shtetit në raport me lirinë dhe drejtën për të protestuar.
Unë jam sinqerisht krenar që ne si pjesë e asaj përpjekje në një kohë tjetër dhe në një kohë të jetë të vështirë të ngatruar me marrjen e përgjegjësisë së madhe të qeverisë së vendit, kemi qenë mishurimi I një vullneti të palëkundur për të garantuar për të gjithë dhe gjithmonë lirinë dhe drejtën për protestuar. Dhe në situata shumë herë më dramatike nga vipamja e kërcënimit të fuqisë protestës në tejkalim të gjitha saj kornizë që përcakton kushtetuta dhe ligji për të drejtën për të protestuar, kemi garantuar një reagim proporcional duke siguruar në çdo rast që në radhë parë jeta e protestuesit të mos vihet asesi në pikpyetje dhe digniteti I protestës që është digniteti I shoqërisë të mos shkelet në emër të mbrojtjes së gardhit apo në emër të mbrojtjes hapësirës për te gardhit. Pavarësisht ekseseve të përsëritura me të cilat e gjithë shoqëria është përballur drejt për drejt duke ndjekur zhvillimin e protestave. Janë të gjithë dëshmitarë po ashtu të një të vërtetë tjetër që tani më është kthyer në normë. Të vërtetës se protesta është shprehje e të drejtës dhe nevojës për të dëgjuar. Dhe si asnjëherë më parë në këto vite, qeveria e Republikës së Shqipërisë ka pasur jo vetëm vullnetin për të dëgjuar, por edhe karakterin për të reaguar deri edhe duke kërkuar ndjesë kur protesta ka shpalosur përmes të drejtës vetë arsye cilat kanë treguar që ka qenë qeveria në pozitën e palës që duhet tërhiqet dhe kanë qenë protestuesit në pozitën e palës që jo vetëm duhet dëgjohet, por edhe duhet të vlerësohet duhet dhe në drejt për argumentin. Natyrisht, nëse protesta është një drejt e padiskutueshme, e drejta nuk është gjithmonë në ata që protestojnë. Por, në të gjitha rastet, vlerësimi maksimal dhe garantimi padiskutimi I kësaj të drejtë të padiskutueshme, është detyre patjetërsueshme e atyre që qeverisin.